Rreshjet e dendura të shiut pushtuan vendin ton orët e para të mëngjesit, e si pasojë, rrugë kryesore u mbuluan nga uji, trafiku u bllokua dhe lëvizja u vështirësua si për automjetet, ashtu edhe për këmbësorët. Në shumë zona urbane, pak minuta shi mjaftuan që situata të dilte jashtë kontrolli. Ndërkohë që akset kryesore të rrugëve përmbyteshin, infrastruktura urbane na tregoi se nuk është e përgatitur për rreshje me intensitet të tillë. Episodi i rreshjeve të shiut nxorri në pasërish problemet urbane në qytetet shqiptare. Për vite me radhë, qytetet janë zgjeruar pa një planifikim të qëndrueshëm, duke betonizuar hapësirat natyrore që shërbenin për thithjen e ujit dhe duke bllokuar kanalet kulluese. Situata është alarmante sidomos në qytetin e Durrësit, në atë që njihet si zona e Shkënetës, Spital, Nishtulla, lagja 13 në zonën e plazhit, si edhe në akse të tjera. Shumë makina mbetën të bllokuara nën ujë, ndërkohë që qarkullimi në qytet u pezullua tërësisht. Përmbytjet sollën dëme kolosale, kopshtet, çerdhet dhe shkollat u mbyllën tërësisht. 10 banesa janë dëmtuar si pasojë e depërtimit të ujit, ndërkohë që janë evakuuar disa familje, shtëpitë të cilëve ndodhen nën ujë. Edhe në Lezhë situata paraqitet problematike duke ndërlikuar përditshmërinë e qytetarëve dhe duke përmbytur mijëra hektar tokë. Rreshjet e shiut anulluan dhe ritualin e përvitshëm të festës së ditës së ujit të bekuar, duke penguar hedhjen tradicionale të kryqit. Por, kjo nuk është hera e parë që qytetarët shqiptar përballen me këtë situatë. Çdo herë që bie shi, historia përsëritet. Ndërtimet pa kriter dhe mungesa e mirëmbajtjes së infrastrukturës kanë ulur ndjeshëm aftësinë e qyteteve për të përballuar rreshjet. Si pasojë, rrugët shndërrohen në përrenjë dhe zona të tëra mbeten të izoluara, edhe kur nuk kemi të bëjmë me stuhi ekstreme. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve për kujdes gjatë qarkullimit, ndërsa parashikimet meteorologjike tregojnë se rreshjet mund të vijojnë edhe në orët në vijim. Megjithatë, apeli për kujdes nuk e zgjidh problemin në rrënjë. Ajo që shfaqet sot është pasojë një modeli zhvillimi urban që ka neglizhuar planifikimin në një kohë afatgjatë.